Selamun aleykum wa rahmetullah. Me Hoxh Bilalin kemi ardhur këtu sot për të parë një situatë që më të vërtetë është shumë e vështirë. Pra, kjo është situata e të vazhdojmë tani me detaje. Zoti shpërblet donatorët që po na qëndrojnë pranë. Kjo është situata. Ja ku jetojnë këta njerëz sot. Kjo është shtëpia. Sharja. Muri komplet. Kanë jetuar këtu këta njerëz. Si patjetër e fantastikshme që ne jemi në këtë rast. Kanë arritur deri tani për momentin deri tek zonglatura. Zoti shpërblet gjithë vëzhgjesit që po ndihmojnë, po kontribuojnë. Zoti shpërblet Hoxh Bilalin, i cili ka qëndruar me ne në shumë raste të tjera edhe në këtë rast. Allahu na bofte dhe për mirë inshallah gjithmonë. Amin. Allahu ju. Zoti shpërblet Hoxh Bilalin. Allahu ju shpërblet Hoxh Ahmed. Amin. Po. Kasi ashe? Po. Si gadi? O, subhanë Allah. Këtë lartë, si dhe kam? Mos rini poshtë, shpise, është dhe pa banë. Si vim të abidu, si lartë? Ja, gozhe dhe qatra. Si të rinë, kam banë në këtë, të ke qatra? Ani nuk një mamë po në Familjen e tij. Falenderim të akunë Allahume, donatorëve edhe ty Allahus përbik. Nëmën për punën që kanë bërë vlezit edhe nëmën nga sot një familje e madhe, e fanë një vlezit, është një falenderim të akunë Allahume. Zoti është të vlezë Hoxhën tonë, Bilalin, i cili është vetë ai që e kanë ndjekë situatën nga të një deri në fund. Edhe Sa metra ka trosh? 130 metra është shpia, dhe më thonë. Sa ka shku komplet? Me gjithë ambjetët që ka brënda, edhe me gjithë verandën, me gjithë ambjetët që i patë njës vetë familje, që i patë njës vetë familje, dhe diku të 24 milion lek vjetra, dhe më thonë. Pas 20 mirë. Pra 130 metra ka trosh shpi, a përsisht 24 milion lek. Kompletume me gjithat përveç rëndive të brënda. Që kanë vetë, që do të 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 katorë shpi, ka vajtur 20.000 euro, kjo është mirësia Allah, pastaj e ka ndihë këtë burit të zotë e shpërë. Allah, jo. A dhe të fokin pak shpin, me keni dëshirë që fëmijët familjarët më së ndjerën parë në... Po, normal, nuk kemi të sezon të intensitet, në të dim parë në imi prezentuatën e vlazën, do? Masha Allah. Bismillah. Masha Allah.
Tashi e orë Bilali, në shala. Zoti është përbet në gjithë kontribuse, bëllaj se kam uzin një familje, edhe kam vërë një shembull shumë të mirë për të gjithë ata që duan dhe më thamë të ndihmojnë edhe të bëjnë një. A dhe e përbet, që dhe në bëzhin të? Edhe pak Korane kam vërë për në barësime që janë njës një shqipë e në zhëndë dhe. Kjo është bëzhina me aftushë, në shala. A dhe përdo në trupë të është njërë nga vëllë dhe gjullë të bila? Po. Êshtë një vëllë gjullë? Edhe me në bajnë në rrëna? Po, shumë. Thamë që familja është e madhe dhe... Kanë edhe prindin, kanë edhe... A dhe këtu kemi... Vëllë tjetër gjullë? Mama tjetër e gjumit, që edhe kjo do kompletohet inshallah me disa orëndi, da është zotin. A dhe këtu kemi banjo? Kjo është banjo e përgjishme. Banjo e përgjishme e kompletume me bulirin e mëthën edhe me qita gjërët. A dhe këtu gjëra normale, në më këtemi gjumës, po gjëra normale, standart normale. Roma e të mirë. Në mërë, edhe këtë do kompletohet me disa orë në tjerë. Do të kemi dhe këtësime tjerë të shumë. Po, e në mërë është e banush në kërë momentin, janë stërëhuar edhe... Po, në stëtuar për një stafë që ishte gërmanë. E falendejim dhe fanë Allah, edhe koridorit e veranda. Zoti nderoft të gjithë dhe papërjashtim, Zoti u ashtoft mirësitë dhe begatit, Zoti na i falë gabimet që kemi kalu në këtë vit, edhe Zoti na bëjë vitin që po vjen një vit më të mirë, më të hajë, më të begat, edhe më afër Allahu xhënë xhelalu. Zoti është shpërblyer. Vlezër donatorë dhe besimtarë që keni na ndihni, domethënë jemi shumë kënaqur që kemi mbështetjen tuaj për veprat mira, lutjet edhe duat të juaja. Edhe Zoti ashtu bereqetin kujdo që bën mirë, edhe kush mundson të tilla veprat mira Zoti i dhuroft shija në xhenet. Amin. Zoti është shpërblyer.